Jemi në vendin ku është bërë një betim se liria fitohet me gjak. Ajo nuk falet, por fitohet. Këtu u dëshmua që e tërë një familje rri krah për krah me burrat, me vëllezërit dhe digjen në flakë që nga ajo flakë të lind liria, pavarësia e drejtësia. Prandaj këtu sot është e tërë Kosova, sot këtu nuk ka parti politike, por ka një betim që do i dalim zot dhe do e mbrojmë identitet e dinjitet të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, sepse këtu janë rrajat e shtetit më të ri të Europës. Lavdi të gjithë të rënëve për liri.